Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Përshëndetje të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës dhe mirëmëngjesi. Ju ftojmë në këto çaste që të fillojmë ditën me lavdet e mëngjesit. Sot është e premë dhe jemi në javën e 6 gjatë vitit liturgjik A. Psalmet i marrim nga java e dytë e psalterit. O hyj më eja në ndim, o Zot shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu të ashe për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O Zot, ndriçimi qiellit dhe autori i dritës, ti që rruzullin me krah atror të mbajtur, e sjell me dorë shkëlqyese. Tashmë agimi i mbulon yjet, vorbul të kuqe duke ngritur, e duke një omër tokën me vesë të rritë e avuj. Tash hija e natës daret e braktis mjegula ruzullin, figura e krishtit ndriqim plote në gjallë dritën e përgjumur. Ti o Zot je dita e ditve, ndriqimi dritës ti vet je, një me pushtet për të gjitha, në një me pushtet rinia. Ty tash shëlbues të lutemi, dhe ty në gjunjë të përulemi, atin me shpirtin shejt, lavdëroj me të gjitha zërat. Amen. Antifona e par, zemrën e thërmuar e të penduar mos e përbuz, o Zot. Psalmi 51, ki më shirë për mua, o Zot. Ki më shirë për mua, o hyjë si pas më shirës sate, pash mirësin tënde shlyeje mëkatin tim. Më laj krejtësisht për e mëkatit tim, e më pastro për i fajit tim, sepse e pranoj pa udhësin time. Mëkatin tim për herë e kam parasysh. Ty vetëm ty të kam rënë në faj, dhe kam bërë që është keq para teje. Prandaj je i drejt sa do të më ndëshkosh, dhe i panshëm në dënimin tënd. Jam mëkatarun leva, madje në mëkate në naime mëngjizi. Por ti që e do qiltri në zemrës, mi më sothel si të dijes shpirtit. Më stërpik me hisop e do të bëhem i pastër, më laj e do të bëhem më i bardhë se bora, bëjta ndije i zërin e hares e të gëzimit, dhe do të gëzohen e shtrat e thërmuara. Largoj e shikimin të ndë prej mëkateve të mija, e rësiti të gjitha fajit e mija, krijoj e në mua u hy zemrën e pastër, për të ri në mua një shpirt të qëndrushëm. Mos më flak larg fytyrës sate, mos e hiq prej meje shpirtin tënd të shenjt, ma kthe gëzimin e shpëtimit tënd dhe më forco me shpirt të gatshëm. E unë do t'ua mësoj mëkatarve udhën e shëlbimit, e fajtorët do të kthehen tek te. Ma fal gjakun e derdhur o hy, hy i shëlbimit tim, dhe gjuha ime do t'a shpall shenjtrinë tënde. Zhdriviloji o Zot buzët e mia, dhe goja ime do të shpall lavdin tënde, sepse ti nuk kënaqesh në fli, e nëse të kushtoj fli shkrumbimi s'të pëlqejnë. Flia e vërtet për hyjin shpirti i penduar, ti o hy nuk e përbuz zemrën e penduar të thërmuar. Pash mirësin tënde, o Zot, bëji mirë Sionit, ndreqi për sëri muret e Jeruzalemit. Atëherë do t'i pranosh flit e drejtësis, flit e shkrumbimit e të gjitha kushtet, atëherë do të mund të kushtohen më zetër mbi elterin tënd. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu të ashe për gjithmonë e jetës. Amen. Zemrën e thërmuar e të penduar, mos e përbuz, o Zot. Antifona e dytë. Në zemrimin tënd, o Zot, mos e haro më shirën tënde. Kënga nga libri i Habakukut, Kapitulli 3. Hyj i shfaqet për gjyq. Dëgjova, o Zot, që thuhet për ty, të merë, o Zot, më shtjen vepra jote, përsërite në ditët tona, në ditët tona qite në pah. Kur të zemrohesh, mos haroj më shirë shumë të jesh. Prej temanit do të vi hyj, shenjti prej malit paran, madhëria ti e mbulon qjelin, plotë shtoka me lavdin e ti. Shkëlqimi i ti është por si drita, qesin reze duart e tia, aty fshihet fuqia e ti. Dole popullin tënë të shpëtosh,
ta shpëtosh të shuguruarin tënd, ku ai vetë tu në përdetu a hape udhen, në përbal të ujrave të më dha. Dëgjova e mudrith zemra, nadzë mudrithën buzët, kalpsira në eshtra më përshkohet, për nën mua më dridhen këmbët. Do të pushoj kur dita e zezë t'i vi popli që më pushton. Fiku më nuk do të lulzoj, frit në hardhi më nuk do të ketë, nuk do të japë fruta u liri. Nuk do t'japin ushqim arat, zbrazë do të mbes vatha pa dhen, në katua gjedhi nuk do të pëllas. Kurse unë do të gëzoj në tenzon, do të gëzoj në hyjin shëlbuesin tim. Zoti hyji është forca ime, do të mi bëj këmbët si të kaprolit, e do të më qoj në malet e larta. Lavdiatit e birit e shpirtit qenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Në zemrimin tënd, o Zot, mos e haro më shiren tënde. Antifona e tretë. Lavdëroje, Jeruzalem, Zotin, madhëroje, o Sion, hyjin tënd. Psalmi 147, Jeruzalemi i përtërir. Lavdëroje, Jeruzalem, Zotin, madhëroje, o Sion, hyjin tënd, sepse i forcoj shulat e dyerve të tua, i bekoj bite tu në ty. Ai u asiguron kufive të tu paqen, ai të ushqen me palsin e grurit, ai e dërgon fjale në vetë mbi tokë, lajmi ti vrapon me shpejtësi. E hedhborën por si lesh, e derdhbrymën por si hi, e leshon breshrin por si kafshat, kush mund të qëndroj para të ftohtit të ti? E dërgon fjallën e vet e ato shkrihen, qon erën e vet e ujrat rjedhin. Ai i azbulon fjallën e vet Jakobit, drejtsin e gjyqet e veta Izraelit. Nuk bëri kështu me as një kom tjetër, as njerit nuk i azbuloj vendimet e veta. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. Lavdëroje, Jeruzalem, Zotin, madhëroje, o Sion, hyjin tënd. Leximi shkurtër nga letra drejtuar Efesianëve, kapitulli i dytë. Tani në Jezu Krishtin, ju që ishit larg, erdhët në gjatë, në sajë të gjakut të Krishtit. Për një mend, ai është paqja jonë. Ai që prej dy popujve bëri një e përmbysi murin ndarës, domethënë armiqësi në trupin e vet. Ai e shfuqizoi ligjin e urdhërimeve me të gjitha rregulloret, me qëllim që prej dyve, paganëve e hebrejve, të trajtonte në vetvete një njeri të ri, e duke vendosur paqen, të dy t'i pajtonte në një trup me hyjin, me anë të kryqit duke asgjësuar në vetvete armiqësin. Përgjigje e shkurtër. Do ta thërras të tejt lartin, prej ti më vjen çdo e mirë. Do ta thërras të tejt lartin, prej ti më vjen çdo e mirë. Do ta dërgoj në qiell shpëtimin e ti. Asgjë nuk më mungon. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Do ta thërras të tejt lartin, prej ti më vjen çdo e mirë. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Në sajet e zemrës së ti të dashur, hyi ynë na vizitoi si kurse djeli prej qjellit. Kënga Zakarisë sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyi Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit shërbëtorit të vet, si kurse premtoj ka herë me gojë të profetve të ti të shenjt, se do të na shpëtoj prej armiqve tan dhe prej dorës së të gjitha tyre që na urrejnë, se do të bëj mirësin që ua premtoj etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e ti e shenjt, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit ati ton, se do t'na e bëj të mund shmet i shërbejnë pa frikë, të qliruar nga duart e armikut, në shintri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës son. E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të tejt lartit, sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgaditur udhët, për t'a vënë në dijeni popullin e ti, se hyi do t'a shëlboj duke ja falur mëkatet e tia. Në sajet e zemrës së dashur të hyjiton, që do t'na e dërgojnë në pasi për qielli djelin,
për të shëndritur ata që gjenden në arsirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa tanë në udhën e paqes. Lavdjatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Nësa jetë të zemrës së ti të dashur, hyi ynë na vizitoj, si kurse djeli prej qjellit. Lutjet e besimtarve. Ta adhurojmë Krishtin, i cili flijoj vetveten që t'na e pastroj ndërgjegjen ton prej veprave të vdekura, ti drejtohemi me përvujtri. O Zot, në vullnetin tënd është paqja jonë. O Zot, në fillim të kësaj dite që na adhuroj mirësia jote, bëj të jetojmë si pas jetës së re që na dhe në pagzim. O Zot, në vullnetin tënd është paqja jonë. Ti krijove gjithçka dhe ti mban gjithsinë me provaninë tënde. Bëj ta zbulojmë praninë tënde në krijesat e tua. O Zot, në vullnetin tënd është paqja jonë. Me gjakun tënd ti ke bërë beslidhjen e re dhe të amshuar. Na ndihmo të plotësojmë çka urdhëron dhe kështu ti qëndrojmë besnik beslidhjes sate. O Zot, në vullnetin tënd është paqja jonë. Ndërsa ishe varur në kryq, prej krarorit të ndrodhi bashkë me ujë edhe gjak. Në këtë lumë shëlbim prurës laj më katë tona dhe gëzoje qytetin e hyjit. O Zot, në vullnetin tënd është paqja jonë. Ati ynë që e në qjell u shejtrof të emryt, ardhë mbretria jote, u bëvd vullnesa jote si në qjell ashtu në tokë. Bukën ton të përdiqme na i epsot, na i fal faje tona, si i falim ne i fajtore tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hyj, ti që me përvojtrimin e birit tënd e ngrite botën qëra poshtë, jepu besimtarve të tu gëzimin e shenjt, dhe pasi i lirove prej robrisë mëkatit, bëj të shijojnë gëzimet e amshuara në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jeton në mbretron në bashkim me shpirtin shenjt hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.